Më fal o xhaxhi pa dashje xhaxhi. Pa dashje. Xhaxhi pa dashje. Gjithë kemi mashtruar këtu, të gjithë, asnjeri këtu nuk ka thënë gjithmonë të vërtetën, se nuk gjykohet njeriu në bazë të një situate. Zemra, e ka... Të gjithë kemi mashtruar, jemi të gjithë mashtrues. Niko Komani, o dashuri, o Niko, po ku je o shpirt? Dje te birraria unë për drek? Zemra unë dje kam qenë Lushnje. E, work, you work? Yes. Qa work? Qa? Work? I'm a supervisor. Do you know supervisor? Supervisor. Yes. Supervisor. Ku? In a company in Germany. Kuptova. Në momentin që tu thaft vrima piçkës ty inshallah amin, në momentin që ti thu po anej knej, ai ta han ty mitrën fare, vetë se boja qefin me fjalë, thuj po thuj, ti nuk din me ti e pill dërdimene. Isha të shi njonën, kur për tit të qetra ka kot. Oh, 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 shë kërë, thosh ti, jem të bon tha të prishë shpejt ti. O, të shif sharëp të shpejt. Se shoqet e mia më donin për dyshe dhe për treshe. Unë e mbaj mend që ajo thoshte o ti Marinela kështu. Ajo, nga që s'kam qenë kurvë unë dhe më kishte inat, sepse ajo bashkoheshe u bashku me një shoqe tjetër. Sa lek do, sa dush ti, sa dush, sa të kesh dëshirë ti e Lani, s'jam të i kthy mrapsh. Pse ti kthej mrapsh Lani? A ke tradhtuar ndonjëherë ti? Po. Edhe më kanë tradhtuar, edhe kanë tradhtuar. Unë nuk besoj tek ajo fjalia që once a cheater, always a cheater. Unë mendoj që njeriu në periudha të ndryshme të jetës së vet O kishe desh më shtype sot. Puna madhe. Po pse gjithë vajzat duan verior? Unë nuk e dua një djalë që thot qa ben ti? Don qa bane? Qa bane ti? Sigurisht që jam në një lidhje, por lidhja, sa jam në një lidhje, por vazhdoj të jem në një lidhje, por që S'të ka thënë as kurv, si që ke thënë ti. S'ka pse të më thot kurvë se unë nuk jam kurvë. Po ti pse i ke thënë? Sepse është kurvë. Si e njeh ti? Është normal më e njoh. Po mos ja fut kofi. Edhe i thash o ti kari, i thash. Jo, tha bëte sigur kështu. I thash, u zbres poshtë, i thash unë atë kafe që po pi, i thash unë ta vi se fuze ja 2-3 data. Po rrinte kështu. E, kur e thash të qif shara, mund pi, i thash. Pa i ka shpirë me pa koqe legu. Edhe vdekjen do ta sajoj që të bëjnë ai lek, të fitojnë ai gift. Ë, qa të merri. Po i ka shpirë na lerat. Më dhe Nikin Bukuroshin. O Niki, për që ty nuk të kanë qitë në gazet, më Niki. Hajde më.